Në emisionin e mëngjesit alarm të martën do të mund të ndiqni. Përmes rubrikës në përart, pasqyrojmë krimtarinë e artistëve të ndryshëm, kësaj here do t'i shohim punimet e Fazile Muratit. Tregu mobil, subvencionet dhe investimet në sektorin e bujqësisë në komunën e Prishtinës do t'jenë temat të cilat do t'i diskutojmë në studio me Plator Gërdovcin. Për cilësi në shkollat e krye qytetit dhe rezultatet e treguara nga një vlerësim i bërë së fundmi, do të flasim me Nazif Jasharin, drejtori shkollës Asim Vokshi. Në disa shtete në botë, pronarët e restoranteve kanë ndaluar hyrjen e fëmijëve në hapësirat e tyre, me arsyen se bëjnë zhurmë dhe rëmuj. Na ndiqni nga ora 7 në ATV.